përshëndetje, gjithë përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në videon e radhës sinë këtu prapë me Dardin edhe me Ronin. Përshëndetje për Ronin. Hello. Sot jemi me dukerë pak më ndryshe, na shtajni ty po, veç pak kom bën vën. Çfarë rën se ti je pak më mirë? Kam prang gëto tani touring. Touring diçka. Mua ku mor karavani ka 805 shini ty po. Ekstrem, shi sa e ka disjet, baba i vet. Roni e ka një Audi tjetër, nuk e di çfarë Audi e. Shumë Audi të fortë, ka Audi RS6. Qërë, më shëllë një vërë se Roni kam jep gaz pak, hajde lartë. Një po? Jepi. Nani. Hajde zja dritat? I pas ka dhesta, nalja? A përshet që i livresin ka pak, po qërë one? Që i shkrujmë të kirë jam tash përshalë, që këtë ja dhezi dritat jema, qërë? Që i shkrujmë kështu? A, për që i kam pak? A e ka shën? A ka dhe? Që? Më shëllën? Qëllën, a më që dhe zoni kirë kem? E një drallë, njërë. E ka flakë, dhe që është interesantë. Tja ka të zhe interiorin e tina, që është interiorin. Interiorin e farë që është kam për qepë, që ka të zhe interiorin. Që? Që me Mitsubishi, që ato dhe me përvu edhe pak. Ej, a besëm ti mas me e jema shumë ka një dy ti si ku jemi. O zëtë që ka i bën flakë, ej. Që ati aty ka bu disa komente që darë dispëdim e vëzit, kerin e ne i knej. Që ka thonë bre, unë e di me muzit për probleme, ka me vëllën. Hop. Ja, kësë përdi që me thonë për shpejtë si stina. Nuk është kam do këtë dhe shumë i shpejtë. Zonin baba e krejt, amo shumë i shpejtë së përmë do këtë që është. Po avar me drita. Ljak! Qëfar kërri e ki ti, ej, si e tu e di qëfar zhur me kinë që atë kërrej. Do ka me malin të rrej. Bro, shkom që ka me vëzit këtë bëndë dhe hish. Hajde në rrej, hajde në rrej, hajde në rrej. Bro, une nuk di pse e mura shto. Hajde zhur. Qe? Ljebra më si akoj, Belen, hajde pistartit një. Nari. E vish përfë du me ndzej pak, e vish të dishtu? Ja, skok, hajde. Një, dë, tre. Qështë? What? Bro! Që tu mund është me di që zhuma nuk t'ka zënë sa është i shpejt një kërlek. Qëpa, mishka, hajde. Një, dë, dë, dë. Një, dë, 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 hajde. Përve me të enola. Hahahaha. Po pëknoqik e, a? Përde, përde. Hajde, një, dhe të tre. What? Ome, ja, ma shumë peski, sigur. 800 një kolja, fix 800. Ome, ka 600. Në lidrita të tërë? Se... Se shikëm lejtë. Wow! O, lak në lidrita se më trëllove. Ishpa, dhe? Jo, hajde. O, që farë muti, o, kukutje! Që farë babi të përre? Topi, a më rrën që, e kështë jep lejnë të shikon të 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 tërë? Pua, jabër shumë i malë këkërë first person e posë. Jabër shumë i malë. Që, uuuu, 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 Ma, më përshgum, ma. Po është zotën. A, lak, të shpërthyje. Hajde, të shpërthyje, a? Më ka i mra, no. Edhe mu, lak. Gjema, qëtashti e kem pak kuhe në Neroni first person, se ma përët kem first person, po në kem shumë bukur, e këpëtën. Se po qep një apo pak. Hajde, lak, mësenal, lak. Mësenal, hish. Look at
Çfarë muti është? Çfarë muti është? Çha, po, çha, çha. Unë edhe ky, lak. Unë edhe ky kërkam me dy njerë. First person, shumë zërë. He, çha, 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 çha. Unë edhe, çha. Kërkam me dy njerë. Në lakë për rokolis, në? Nuk pjepi më shpejt. Jore, të reqinke. Jep një qëse drejnë. O, shëferën zi! Ah, pak, pak! Jam në rikëfertë sash, ka jam sash është të di drejten rikëfertë. Hajde lak, hajde lak. Ja, s'ki shansë më afru, hajde, hajde, s'ki shansë më afru lak. Kresë e modë, kresë e modë gjatës. Ekin, bravo. Bravo, tysh. S'ki është taj sotonë kërë. Pa qëfar të zonit i kumboj? Pa me dëmatorë. Jo, avaj, qënë. Së prej ti bashkë këthesat, më duhet nga për rëtullis, da. Nëse këthese mëllë, ka të zonë? A, këthese, këthese. Dishtë në nëllë të tefë, këshë. Ma, shosë, ma përshkjeri. Përshë ta lakë. Përshë ta lakë, këtë në shoferë si kërën lakë, stabil. Në këllë gjem lakë, këshë përshë. Ja, bre, në kun që ja? E, më lek. Ska, ska, ik, ska, ska, gjas lek. Qfar drift je? A, jem më të gjerë? Shë, shë? Të shtu jam? Ngarë me një sen! Mëme, mëme, mëme! Mëme! Gjeth ka pojës drift jo, që ma gullë gjashin ku ma pas kanë qitë lak? Që ma gullë gjashin, ej? A ju gjash ka? O, jem ja? E, dirra, që kështë të isha kështë e kalion këtë? Jem jeshtë, këm parku tje. Kështë e ka parku këtë? E, këm dhe jeshtë të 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 Ja, një ka njësë është ma të aeroplan, ku e ka tonë, se më ka t'i njërë. Pepe! Pepe Guardiola! Ullak, që fa të vëzditi që më të bo, ullak, e? Ma, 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 ma! Tonë që a shpesi së ngullë, ullak, a? Ja subhanallah, çe budala. Me i dorë bëllak të kaloj, me i dorë bëllak. Qa, tu ta si dorë ma sion. Hajde lak, me i dorë këmë të kalu lak, hajde ma shpejt e imsh. Jepi. Me i dorë lak. Oh, me i dorë, opau! Mire, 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 vazhdojmë, vazhdojmë, kur gjonë, deshje vogre, hec. Hec, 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 hec. Ja lak, s'ka gorë këtu, s'ka gorë këtu lak. Kësë gollë. Ta është gjyra ta. Uje. Mas.
Nej, så skit. Jep, jep, jep. Vez drejt e kinak. Mos qenë maj, 300 ollak, 300. Ja. 295, op. Për pak, për pak, për pak. Kthes, kthes e bobe! Mirësht, mirësht. Fajnë barë e lakë të shkuaj më ty me një barë të bukur! Ajnë barë e lakë, prepse, pre lakë, prepse, pre lakë. Ku je ka dore i kthes, lakë? Ku? Ku, lakë? Ku je ka dore? Ku, ec, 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 ec. Ja, co është gjubë. Su bloko. Sfa njejm të bo... Sfa njejm të bo gorën ej, ku ku... Bravo, bravo, bravo. A meta pet, posht një Allah, meta. Ku, që më ki kalu ej. U jem është së pëtë qo? Më bëmi që kalu asë në dyve. Gjy. O të eshe? Pak. Lak e këmë blindum. O, është që më gijiku, që ljo. Që ljo, që ljo, që ljo, që ljo, që lej. Wop, wop! Mirë, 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 që ako të? Drejt, drejt, jëmë lëket. Po, bërë, bërë. Të imi kjerën palinë, po, bërë. Po që është të bëjmë automatikë, se manualem të vëzitë. Në dhërënë. Ku jelëk... Nuk për të shjetë likura. Në dhërënë, bitch. Alfe 4. Direkt të ngullën bandërë.